بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. Pas shlirimit të Mekës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj qëndroi një kohë në Mekë dhe ndodhi betejë e Hunenit. Pravërsisht brenda mujit, domethënë brenda një muji, ndodhi betejë e Hunenit. Ajo është një betejë në të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ballafaqu me një kallabllak fisesh arabe, të cilat ishin mbledh dhe kishin bërë një aleancë se nëse Mekka ja ran dorën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nas kena me lënë dika tjetër me shtria i pushtetin dhe u tugu 6000 vet kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ndodhi betejë e Hunenit, që përmendet në Kur'an. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për shlimin e Mekës kishte ardhur me 10000 vet dhe 2000 u bën musliman brenda këtij muji dhe u bashkangjitet në ushtrisë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe doli Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me 12000 vet. Deri në atë ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me kallabllak numër s'kish poseduar në ushtri asnjëherë. Dhe kur dolën njerëzve u dok që na fituam, pse pa pas nevojë ballafaqu, sepse ina kallabllak, kursi na kon ma kallabllak, kursi na kon ma të fortë. Allahu azza wa jalla sprovoi çatë hopë. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ. Allahu ju pat ndihmu juve shumë. Thot edhe ditën e Hunenit ju ndihmoi. إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Thot Allahu ju pat ndihmu juve edhe jashtë edhe më herë se sa Huneni, po edhe në Hunen ju ndihmoi edhe pse juve ju goditi vetë pëlqimi. Idh a'jabatkum kathratukum. Ju hinin qef vetja, ju hinin qef numri i madh dhe u sprovut për Allahu azza wa jall derisa daqat alaykumul ardu bima rahubat. Ju ngushtum për Allahu azza wa jall, ju ngushtu toka ndërkohë të juve, s'dishit ka me ik. Thumma wallaytum mudbirin. Ja kthyt shpinën dhe ikët. Ka ndodhur në betejën e Hunenit një sen që është një dukuri e jashtëzakonshme. Sahabët me ik dhe me braktis pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pej 12000 vetëve që ishin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Karshin i armiku që ishte sa gjysma e tënë 6000 vetë. Sa vetë metën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, numri mas shumë të që ka në transmetim, e që përmeni Ibn Hajarin Fath al-Bari, është 100. Mas shumë të janë 100. Transmetimet më të sakta thot janë me 80 vetë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Transmetimet më të sakta janë që pejgamberi u kon vetë 10. Ama dietar thon bashkohen këtu se goditja e madhe kur ka ndodhur kanë qenë 10 vetë. Tani që ata nga të rreth ju kanë kthy, ju kanë bashkangjit pejgamberit, pastaj një grup tjetër, ndërsa ku janë 11900 vetë, thumma wallaytum mudbirin. Ekat. Allahu po e përmend. Që ta 10 vetë që metën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kryet të ishte Abu Bekr, ishte Omeri, ishte Aliu, ishte Talha, ishte Zubejri dhe një numër i vogël i këtyre sahabëve të vjetër, të mëdhaj, ato që nuk doheshin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtu e pat një moment të vështirë për shkak se ushtrinë e tij e goditën në 2 anë dhe e kën numri i madh i ushtrisë, ata kallabllaku krejt u zbrapsën dhe me të mbrapa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me këta pak vet me të karshin një ushtri e 6000 vet. E pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çu shkon Ali radhiyallahu anhu këtu, thot kur nuk e kena pa Muhamedit sallallahu alaihi wasallam tjetë më entuziazëm në luftë se sa çto. Thot i mshonte atij mjetit vet të udhimit, e kishte ngrit shpatën dhe shkonte në drejtim të armikut, thonte ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abd al-Muttalib. Unë jam pejgamberi i Allahut, s'ka gënjeshtër këtu. Unë jam nipi i Abdul Muttalibit. Thot edhe drejtim tyne nxitonte 6000 vet pejgamberi alayhis salam vetë 10, ata 6000 vet, edhe pastaj i tha Abbasit, axhës së tij, ngrete zonën, kujtoja u njerëzve besën që ja kanë jep Allahut në hijen e pemës në Bej'atur Ridwan. Dhe Abbasi ngriti zonën dhe tha: o ju që e keni jep premtimin se keni me vdek për me ndihmu Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e janë kënej, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: sautu al-Abbasi fi al-ma'rakati bi 1000 rajul. Zoni Abbasit kur bërtet në betejë është sa 1000 vetëve. Vesha i bërtet sa 1000 vetë bën zhurmë.
Edhe ja nisën pastaj njerëzit mu kthy, pastaj Allah thotë thumma anzalallahu sakinatahu alayhi. Allahu tash e ndihmoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me një qetësi shpirtërore që zgjidhi tek ai dhe tek sahabët e tij, dhe pastaj u kthy krejtësisht në të kundërtën betejë dhe përfundoi me fitimin dhe fiturën e muslimanëve. Mas saj Allahu azza wa jall i dha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pasuri aq sa ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pe Hunenit, domethënë 40.000 deve, 80.000 dele, 100-200.000 armë, tash kretë numrat janë shifrat janë shumë të mëdha, pasuri shumë e madhe. Pasuri shumë e madhe që e mor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si pre luftës. Ebu Bekri radhiyallahu anhu ishte nga ato të pak që ishin pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke po vdekjen me sy, ishin nga të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu vllazëni një mësim shumë i rëndësishëm. Çka është ai mësim? Mësimi se smundjet e zemrës, gjunahet e zemrës, të lojnë në momentin ma kritik në lëq. El-ujub, idh a'jabatkum kathratukum, u godetën zemrat e juve me vetë pëlqim. Je me pejgamberin, të luftu në gjihad, hidhet janë qef, që aty në momentin ma kritik, ku ki nevoj ti me dëshmu që du të me ndihmu Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që aty dështën. Pse? Se gjunahet e mranshme, që tu. Po je me pejgamberin prej luftës në luftë po shkon, prej gjihadit në gjihad po shkon. Atë ka i vet janë qef. Apo? Atë ka i smundja, virusi, kanceri në zemër, po. Nuk të vynë këtu tjerat. Pse? Se që aty e merë një vule, që aja vule është prej 7 mëkateve më të mëdha që ka mundësi me bu njerë. E të walli jo me zahf, me ik nga beteja, në ditën e ballafaqimit është nga 7 mëkatet e mëdha, apo? Këtu a ndodhi kjo? Ndodhi. Le që ik njeri edhe e len, kushtimisht po thëmë, shpinë dhe familjen dhe. Ik dhe e len pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Ik dhe e len pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Me të regu se nëse se ki zemrën në regu, jo që e len xhamin, edhe jo që e len Kur'anin, edhe jo që e len udhëzimin, po buhësh iblis nga iblisa, për shkak të smundjeve të zemrës, për shkak të qytyve gjunojve të zemrës. Atëherë, ai që e din rrezikun e vetë pëlqimit, e mendje madhësis, e hasedit, e mendimit të keq për musliman, e akuzave, e etiketimeve, e tekfirit, e të tjerave të cilat ndodhin pa argument, të dish se momentin ku ti thu ja rab që tu po du me dëshmu, veç kur eshe, veç kiton ta bërë me dikën tjetër, jo me musliman. Pse? Sepse që aty të lënë lësh, në momentin ma kritik, të lënë lësh ky gjuna. Me sahabët, shembullin për dëgjoni, apo në Kur'an Allah azza wa jalla ka përmend. Që aty të lënë lësh, për këtë njëri duhet sa investon të jashtëmën e tij, 100 herë me investu të pranë e tij. Ka thonë Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, wa taqabbalahu Allahu fi shuhada. Abdullah ibn Rawaha ka vdekur se shahid në betejën e Mu'tas radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Rawaha ka thonë, o ju njerëz, dijeni që vallahi na kur nuk kena fitu në asnjë betejë karshi armikut me përgatitjen tonë, kena fitu gjithë me imanin tonë. S'kena fitu me diçka tjetër. Kena fitu gjithë me iman. Imani dhe mendimallësia shkojnë bashkë. Imani dhe vetëpëlqimi shkojnë bashkë. Kjo po thotë, në gjithë ku kena fitu me iman. Atëherë, të miremi me iman, të miremi me përmirësimin e zemrës, të miremi me senet që janë esenciale, kime pasë Allahu azza wa jalla që të forcon të ndihmon ditën e vështirë, momentin kritik. Mirru me senet jashtme, mirru me senet dytësore, mirru me senet të cilat ka mundësi që të mashtrojnë edhe ty vetë. Në momentin e parë kritik, sprovën e parë, ballafaqin e parë, s'po flas në luftë kësaj sene. Se aty është me hakkur rijal, siç ka thënë Khalidi radhiyallahu anhu. Aty fërkohet dhe del pa kush është burr dhe kush s'është. Po më them do sprova më të vogla. E vren se qysh që ato gjunohet të lojnë mrapa edhe të koritin. Edhe ta qesin pa ftyrën e vërtet se kush jeti. Ai e çaj që pretendojshe, ai e që jetu vepru dhe jetu fol.